Tiens, ça rôde, cours. Falende, Halilin, shumë që ne ka mundësu këtë jetes kështu, edhe këtë bajram që grapit, ma smitin ta një jetën tënë, ja ure festën e bajramit tim, në vëgjën, e dhe ke stafin e ti edhe shështë një që e kam këtë. Bajram më mirë se që kjo botë këmë pritë, për që kjo asë. Ata që jetë më dhenë i këmë pritë ma. Një nëjë që 7-10 Ramazana më mirë se që kjo asë një. Konë një jetë vetë me kompasën, të jim një familje, shala zëvët e bekon këtë shpi. E ma të kneoqën një jetën temë, më pëtëm së kërsës se ndi kërrejës. Më në knasht, heqbës me hangëve që jim përzime gjene, e knasht jim kam, e knasht jam. A më ima këtu, bo, këm nërëshu. Pashem këm përinë shpe, po kështë kështë atmosferë të mjenë me shështë një të këtyje, të luë, të më muzikë, së këm pasë, me dërëtetë. Për që ta zoti ka me një mu që i bëmë, ka bërë së dokë me neve, me këtë njësë.